e mbaroj punën për ditën e sotme, atë që kishte më bë, po është të luaj solitari, është të luaj letra në kompjuter ose është të pa Netflix. Çfarë ndodh në këto raste kur dikush ka një punonjës Ka patur raste, por që për mendimin tim e kam këshilluar që mos më spionojnë e para personi që më ka spionuar, dhe po ashtu personi i cili ka qenë duke parë Netflix apo duke luajtur ashtu sikur se thua ti. Solitari. Unë kam, po. Ajo Unë kam një mënyrë pune time. Kur je i qetë dhe do të punosh, eja hajde punojmë. Ke nevojë për ndihmë, eja ma kërkon ndihmën. Nuk ndihesh mirë dhe s'do të punosh, më thuaj sepse do të të jap leje dhe ik. Shko, një ditë nuk do të vjesh në punë sepse nuk ndihesh mirë. Thjesht më thuaj, nuk ndjehe mirë, Engji, dhe do të t'jap leje, madje do të ta paguaj edhe ditën. Interesant. Pra, në një lloj mënyre kjo është ajo që nuk na thon. Nëse ti nuk ndihesh mirë në punë, shko tek drejtoria e burimeve njerëzore, tako drejtoreshën e burimeve dhe thuaj, a ka mundësi sot unë bëj pushim se nuk po ndihem mirë? Është mjaftueshëm me drejt, sepse gjithë secili nga ne ka momente të ndryshme që nuk ndihet mirë dhe nuk kemi pse të qëndrojmë të sforcuar, sepse në radh parë demoralizojmë veten, dhe e stresojmë veten, po ashtu edhe mjedisim përreth, kështu që për mua nuk duhet.